أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Të ndëruar të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porosit që i marrim nga libri Riyadus Salihin të Imam Nevevijut rahimullahu ta'ala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kur'ani fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me të cilat i ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Në mësimin e kaluar filluam me kapitullin e ri, kapitullin 26 me radh, kapitulli me titull ndalohet zullumi dhe se të gjithve duhet t'ja kthejmë hakun nëse u kemi hyrë në hak tjerëve. Dhe përmendëm kuptimin e dy ajeteve që Imam Nevevi rahimullahu ta'ala i kishte sjellur në fillimin e këtij kapitulli. Dhe pastaj e përmendëm hadithin e parë në këtë kapitull, hadithin e 203 me radh, ku Imam Nevevi rahimullahu ta'ala thot: "Wa an Jabirin radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala: Ittaqu adh-dhulma fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Wattaqu shuhha فإن شح أهلك من كان قبلكم حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم رواه مسلم نفوت بيغامير صلى الله عليه وسلم روايون نغا padrejtësia sepse padrejtësia do të jetë errësir në ditën e kiametit ruajuni nga kopratësia dhe lakmia, sepse kopratësia dhe lakmia ishin shkak i shkatrimit të popujve para jush. U bë shkak që ata të derdhin gjakun mes tyre dhe të na përkambin derin e tyre. Transmeton Imam Muslimi në sahihun e tij. Sikur se përmendëm në mësimin e kaluar, punë në zullumit, padrejtësis, është manifestim i njeriu të prishur. Zullumqari nuk është njeri i mirë, është njeri që ka dal nga rruga e Zotit Dhul Gjelal, ka dal nga rruga e drejtë, dhe ky njeri që devion nga rruga e Zotit dhe që bën padresi fundin e ka të keq, fundin e ka shkatrim, fundin e ka dënim në dynjë dhe mos flasim për ditën kur del për Allahu Dhul Gjelal. Andaj në hadith e përmend fundin e ahiretit, e te i kalon fundin dynjë. Andaj rujeni nga zullumi, sepse zullumi është errësirë në ditën e kiametit. E ndonjë a ka dënim? Gjithsesi ka. Hadithin tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Inna Allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu thumma qara'a wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura وَهِيَ ظَالِمَ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Allahu i jep afat zullumqarit, i jep afat pendimit dhe të thimit e Zotit, deri kur, deri sa ta mblon kupën që themi na, deri sa ta mbush kupën, i jep afat, i jep afat, ai vazhdon me zullum, nuk pendohet, vazhdon me zullum, nuk pendohet. E kur ta mbush kupën, atër i vjen dënimi Allahut dhe ai nuk mundet me shpëtu për dënimit Allahut.
Pasa lezoj ajeti kuranor, ku Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe kështu na indeshkojmë, dhe kështu Zoti jot indeshkon ato vend banime zullumqare, e dënimi Allahut është I ashpër dhe është I dhëmshëm. Dhe të gjithë na jemi dëshmitar, ndesh rafshin e familjes, ndesh rafshin e lagjes, ndesh rafshin e vendit, ndesh rafshin e popullit, ndesh rafshin global botnor, se s'ka zullumqar që ka shpëtu. Nuk ka zullumqar që funi I ti ka qenë në nënshmim, po shtërsim, për ullje, ofendim, e mposhtje. Dhe, po të mos kishtë argumente tjera, përveç të argumente nga historia njerëzimit, se fundi zullumqarve është në nënshmim dhe për ullje, do të mjaftoni si argument mës me qenë zullumqar. A mos flasim se argumentet fetare, gjithashtu të gjitha flasin se njeriu duhet me I ikë zullumit, se ajo nuk e sjell mirë as në dunjë e as në ahiret. Në hadithi fillon me ittaku, ruajuni. Se fjala ittaqwa e ka kuptimin e mbrojtjes. Mu mbrojt, mu rujt. Me steje dhe këti veprimit me vendu një penges. Qka është pengesën këtë rast të besimtari friga për Zotit? Urdhni I Zotit. Friga për ndëshkimit Zotit. Andaj, për atë qka besimtari sa ma shumë që e ka të fort imanin, aq ma pak janë mundësit me bozullum. Dhe kundër ta është e kundër, nëse e shef diken që bën zullum, dije se në zemrën e ti I mungon imani. Asë sa bën zullumaj. Musliman me besim të plotë, mund është me gjithë zullumqar. Nëse gjendë një besimtar zullumqar, dije se imani ti ka mangësira, andaj edhe ka zullum. Dhe e përmend fundin e zullumit është errësirë në ahiret. Edhe është interesant kjo puna e errësirës që përmendet në këtë hadith që ndërlidhet me urën e siratit. Do të cilën e kemi përmend në derset e kaluara të amanetit. Po ura e siratit për të kalu duhet dritë. E imani dhe veprat e mira janë drita. Gjunahet dhe gabimet janë errësir. Andaj nëse ti vjen tek ura e siratit dhe ki me vete padrejtësi, zullume, hake njerëzve, atëherë të fikët drita. Edhe mbetesh në huti, s'mundesh me ecë dy hapa përpara. Andaj, sepse zullumi e përmendëm në desën e kaluar, është zullum ndaj vetes edhe zullum ndaj tjetrit. Ulemat në zullumin ndaj vetes e kanë shti zullumin besim, kuptimin që ku njeriu I bën shirk Allahut dhul gjelal e nëshmon vetë vetën. Pse? Nuk ja din pozitën vetes e as kryusit vetë Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj, në surën Lukman, kur I asheron Lukmani djali ti disa porosi dhe mesajë të rëndësishme, I flet edhe për shirkun, dhe I thët, ja bunej e latë u shirkë billa, inë shirkë le dhulmën adhim. Djali im, mos I bën shirkë Allahut, sepse shirku është zullum I madhë, është padrejtësi e madhë. A dhe kur vjen njëri të ura siratit, ka shirkë me veti, I bëhet murk, terri vos, mund të me ka përsi urën e siratit. Po edhe ai që vjen me zullum e madh vogla, që I bën zullum tjerëve, u agravit pasurin, u plashkit pasurin, I ndron meqet e tokës, u hu
pengesa në rrugë njerëzve, e ka pushtetin burgos padrejtësisht njerëzit, i maltreton padrejtësisht njerëzit. Këtë është kjo zullum. Andaj, zullumi tjerëve, sa më pak ki pushtet, aq më pak mund është më bo zullum. Sa më shumë ki pushtet, aq më shumë u bën zullum. Për këshkak në procesin e marjes e pushtetit, pushtetari, nëse nuk është i dalluar me besimin e tij, është shumë vështirë me qenë i drejtë në pushtetin e tij. Dhe e që i ndodhë, thotë umetit islam përgjithësi dhe neve në veçanti, është kur të vendosh në kokë njerëz që s'kan frikë Zotin, njerëz që nuk e vendojnë ballin sejdë, nuk mundesh me prit për tyre drejtësi. Ande Omer radhiallahu anhu duke pas besim dhe frikë për Zotit, të ke si ka mundësi me fletë rahat Omeri, në rrugët e Bagdadit, apo në rrugët dhe më thonë e qyteteve të mëdhaja të shtetit islam nëse kohë, i zenë thua këmba, ose këthetra, ose thembra, e një kafshve, e një deve, apo një kali. Jëtë njerëzve. Jëtë njerëzve, po thembra e një kafshë. Pasi që e logarit ke vetë vetën për gjegjes, edhe ndajnë do një dëmtimi që i bëhet kafshve që qarkullojnë në rrugë e shtetë islam të asaj kohë. Në 1400 e kusur vjetë për para. Që të vim në sot, në shekullin e 15 si pas hijgjerit, apo shekullin 21 si pas lindjës e Isa a.s. E të kemi nga problem me rrugë, të kemi problem nga me ujë, të kemi nga problem me kanalizim, të kemi nga problem esencial. Edhe të vjen pas të aj, e mbyll një vrim të vogël, e thot, unë e të akumë bo, kumë së spunë. Po të i pratik e marë për shtetit, për mi shërbi popullit. Andaj, për shtetin kuptimin, do të sociale dhe politikë është, që te ke marë një detyrë të shërbesh atë popullat. Dhe andaj, sa më shumë ki pushtet, mundësia për të qenë i drejtë është më e madhe dhe gjithashtu mundësia për të bëzë zullum është më e madhe. Edhe sot, dhe do të fatkesisht, shumë shtete, rralë ki shtete të cilët, dhe do të janë të drejta. Dhe normalisht, sa të janë drejta ato, as ecim për para. Sa më shumë pa drejta janë, as më shumë ecim mbrapa. Imam Ibn Tejmija rahimullahu taala para 700 vjetëve, kur shteti islam ka qenë i fuqishëm, edhe muslimanët kanë qeverisë me ligjet e Zotit, e ka thonë një fjalë që buron prej argumenteve fetare dhe ka të bënë me drejtsinë dhe padrejtsinë. Si rend shtetënor. Para ndër 700 vjet që sot edhe këto ditë edhe këto vit e fundit përdoret shpesh prej ulemave edhe sqarohet. Fjalë do të tregon se shteti nëse do të më ecë përpara duhet më mbështet në drejtësi. Dhe nëse është një shtet i padrejt kurs mund të më ecë përpara. Allahu e ndihmon një shtet të drejtë edhe nëse nuk është besimtar. Dhe nuk e ndihmon një shtet besimtar nëse është i padrejtë. Që është kriteri i zhvillimit shoqërisë është drejtësia. Edhe kjo xhami për shembull ku i marrim në dersë. Nëse menaxhohet me drejtësi, që dhe menaxhon e ton ftillon, hec përpara. Jep Allahu bereqet. Nëse bëhet pa drejtësi, stagnon, ndalet. Që e gjami që i ka një imame, një hatipe, 4-5 antarë këshillite, 100-200 gjemat, po shema. Edhe gjdo jetë organizume, familje, shtëpi, buri, gruja, 3.000, 4.000, 5.000. Nëse ka drejtsin të, ecë për pala. Ka pa drejtsi, nuk ecë për pala. E më shlasin pastaj për organizat, për shëqat, për shkollë, për komunë, për qytet,
për qeveri, për ministri, për drejtori, e për, dhe më thonë, shtetë në përgjësi. Nëse ka drejtësi, ata esin për para. Edhe fitojnë, nëse ka pa drejtësi, ata mbeten mbrapa, humbin edhe dështojnë. Pastaj, njëtën form vjen edhe porosia e dytë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që është manifestim i zulumit, rujuni prej kopratësis. Për një në arabe, ka bukhër, është kopratësi, që thimi na behil. E përdojnë një pjesë e poput akoma. Behil, në më thonë kopratësi, do shtërngum. Po edhe shohë kopratësi. Ku është ashtë dalimi mes bukhërit edhe shohit? Ka thonë bukhër, është me konë kopratës, po pasurin që e ki më mjaftuti me te dhe mësë me harxhue në vene tjera. A shoh është me qenë kopratës pra që e ki, po edhe me lakmu tjera dhe mja marë padrejtësisht. E kjo është ma shumë se me konë kopratës, edhe lakmus. E tash këtë lakmu është pasurin dhe huj, atë qka dush me i bozullum ati. Dush me marë pa të drejtë. Me forcë, me dhunë, e tash, ja merë njënit së është i lishtë, ja merë dytit së është i lishtë, a më deli treti i katëri, edhe ta këthenë. Ande shka thët, u bose bëpë që kjo shuhi, dhe dhëtë kopratësia me lakmi, që ata të vriten me zvete. Ose t'ja shkel një përkom nderin, i hen dytë natës shpi hajduti me vjedhë. E të rishton këtë shpin. Ose ka hi pacienti ati, kërë kërë të shpin, kërë kërë qëllë dherën, i ki po këtë tesha që i ki në shpin, këthymet për mbysuna, shqesimi madhë. Andaj, kopratësia dhe lakmija për pasurit huj, bo se bep që me uvra me zvejtë njërzit edhe me e në përkam ndedin se shpia e besimtarit, do më kënder, zgudzon ti me hi në shpinë e huj paleje. A në grabitje të plaçkitje që bohon, të gjitha janë prej zulumit dhe janë prej kësaj lakmije të cilat do të ishkatrojnë popujt. Dhe kur shfaqet hajnia dhe vjedhja më një shoqëri dijese, ajo shoqëri nuk ka me ecë për para, ka me shkatru Allahu dhul gjelal. Edhe është interesant se kjo është pjesë e padrejtësisë. Andaj, kur një popull ankohet nga zulumi i shtetit, nuk duhet me leju zulumin vetvetes që ja bën një tjetër. Se nëse vazhdon ti me bon si shteti, zulum që i bën popullet, atë ti me vazhdoj me bon zulum një tjetër, atëre veç plotësohet halka dhe vjen dënimi Allahut Subhanehu ve Teala. Andaj, Allahu Subhanehu ve Teala rastisht, kur fletë për këtë punë në kopratësisë dhe lakmisë, të duhemen ju ka shuha nefsihi, fa ulaj ka humul muflihun. Dhe ata që ruhen nga kjo kopratësi dhe lakmi, ata janë të shpëtuar. Për ndryshe, i rokë dhe më thonë, sherin, dunjo dhe shkatrimi në hiret. Qëka mësejmë për këti hadithit për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? E para, fikhu, se zulumi të gjitha format është haram. Nuk justifikohet, nuk arsyetohet në asnjë rast. Është haram, pi harameve të mëdhaja, që besimtari i devotshëm, ai që ka frikë Zotin, ai që don të mirat e kësaj bote dhe të ahiretit, duhet më largu prej zulumit. Që do më thonë, të vendosh gjërat atje ku se kanë në vendin. Të vendosh gjërat në vendin ku e kanë, është urtësi. Mos i vendosh gjërat në vendin që e kanë, është padrejtësi. Kalimi i çdo kufiri dhe i çdo mesi është zulum. Është ndaluar kategorikisht me argument nga Kurani, nga Suneti dhe sipas konsenzusit të dietarëve musliman. Thotë Allahu subhanahu wa taala, innal ladhina kafaru wa zalamu
لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا يو بسيمتارت أتا شبون كفر dhe që bën zulum, atyre nuk va fal Allahu, dhe nuk i udhëzon në rrugën e drejtë, përveç rrugës e gjehenemit, ku do të meten për gjithmonë, dhe kjo është shumë e lehtë për Allahun Subhanehu ve Teala. An-Nisa ayat 168-169. Kurse për argumenteve nga suneti është kjo hadith, në këtë kapitull, që përmendëm edhe hadithi i Ebu Dherrit, që përmendëm si test në dersin e kaluar, kush e din hadithin e budherrit, hadithin që flet për zulumin, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se Allahu i bekuar ka thonë, ja ibadi inni haram të dhulma ala nefsi, fe gjaaltuhu bejnekum muharrama, ala felatil të dhalemu, o ropë të mi, zulumin ja kam bu haram vetë vetës, anda e kam bo haram edhe mes juve për atë shkak mos i bën një zulum njëri tjetrit. Dhe thot imam ibn Hajar al-Asqalani rahimullahu ta'ala thot waqad ajma'a al-fuqaha ala tahrim al-zulm, të gjithë fuqahat musliman janë në ujdi, janë të pajtuar se zulumi është haram dhe këtu s'ka hapësir për dyshim ose më dyshim. Për kjo është një dispozit fetare, një hukëm që nëziret në fillimi këti kapitull se zulumi është haram dhe nuk ban askush për muslimanve me i dhonë të drejt vetës me ranë në këtë gratsk, me ranë këtë gjuna, këtë gabim i cili i siel ati fillimisht dam për pasaj edhe shqëris. Gjithashtu prej mësime dhe porosive është që fundi i zulumit është e keqja, është shkatrimi, edhe është dështimi. Thot imam Senani, rahimullahu ta'ala, këtë hadith është për argumenteve se zulumi është haram dhe i nënkupton të gjitha llojet e zulumeve. Qoftë zulumi në shpirt, në mund rrahje ose vrasje, ose zulumin pasuri, grabitje ose plaçkitje, ose zulumin nder, në përkambje e nderit të huj, qoft e drejtuar ndaj besimtarit, mëkatarit, apo jo besimtarit. E kjo është mesele shumë më nësi, për me e pas të qartë, se zulumi ndalohën ndaj të gjithë njerëzve, edhe ndaj jo besimtarve, se del dikush, edhe nga emocionet e tia, apo nga epshi i ti, thot, jo, aje është jo besimtar, ati bën i qka të dush. Jo. Kjo është drejtësia e fesë islame. Që nuk lejon me i bo zulum as kujt, besimtar qëtë ose jo besimtar. Edhe këtë po e nënvizojmë për mi të regu të gjithve se kjo është feja jonë. Andaj na krenohem me këtë fej. Që kjo fej s'na lejon me i bo zulum as armiku tonë. E më stafi për besimtarët. Andaj gjithë ki muhabet mediatik që bëhet për ekstremizm, radikalizm, terrorizm, dhe që pasaj janë veshën epitetin, cilësin, islam, nuk që në rëndë në fejë. Dhe historin e shekujve me marë, me studiu dhe me analizu, dhe shohim se tek muslimanët, nëse ka pas të i kalim të kufive, ka qenë shumë me vogër se sa, ajo që ka qenë të jo muslimanët. Bile, jo musliman që ja kanë bo njëri tjetrit, zulumin, nuk kanë bo asë një përqen për asaj musliman të jo musliman. Edhe sot, e kësa dite që dhe më thonë vazhdimisht përhapet në përmes medjave me logarit zulumin që ja bëjnë jo musliman njëri tjetrit, nuk krahasohet në sasi me atë që mund të bëndë dikosh për muslimanve ndaj dikuj tjetër. Por si të qoftë, regullat vetore janë këto. Çdo musliman e ka haram, mi bo zulum, mi bo padresi,
çdo kujt për njerëzve, qoftë besimtar ose jo besimtar. Andaj, për shembull, e ki një këshi jo musliman. A ki drejt ti me shkue mi e plashkit pasur, nuk ki ti drejt. A ki ti drejt mi ra, nuk ki ti drejt. Unë dush me qenë edhe me te i drejt. Edhe për kështë ka kur në Siri, në Damask, në shamin atërshëm Siri në sotit, kur patën, u patën njës ekspeditat e kryqëzatave, ushtrive, që nejmën të kryqit dhe kishës janë njës pre Evrope me shku me qiru Jerusalemin, këtëse. Edhe kësi ofanziva, kësi ekspeditë ushtarake ka pasë qëmëtat, 12-13 ekspeditë ushtarake, që nejmën të kryqit me veshmbathje të kryqit, nejmën të papës, nejmën të kishës janë njës me qiru Jerusalemin dhe në atë rrugë kanë bo kërdi. Pej thelsisë e Evropës, duke kalu në përmes Balkanit, duke kalu do më thonë në Turqinë e Sodit, edhe duke arrit në Siri. Banorët jo musliman të Siris, dhe kse kohë të Shamit në atë kohë, kanë mendu se kur të vinë tash krishterët, edhe këte janë krishterë, kanë me kalu më mirë, sësa me muslimanët. Dhe kanë fillu të përkrahin kurizatat kundër muslimanve që kanë sundu e Shamin, që ata të afrohen të Jerusalemi edhe normalisht që të jenë si pasyme më mirë. Mirë po, zulumin që kanë përjetu prej kurizatave në atë kohë, ka qenë shumë më i madhë, jo shumë më i madhë, për i pak rasu shumë i madhë, prej krasime të drejtësinë e muslimanve ndajtymve. Edhe më njëherë ata do të distancohen prej këtyve krishtarëve, edhe kërkojnë falje prej pushtetit islam të asaj kohë, edhe japin besë Monakos që na më lut këtë punë se me ta vetët, me ta e kishin më keq se sa me juve. Edhe këto dokumente historike do mundosh do më shpëtuaj i gjen edhe i lexon edhe e vëren këtë gjë. Edhe kjo duhet me qenë kulturë jona edhe sot. Edhe pse muslimanve u bëhet zullum. Po mundon Allahu ka dhënë naftën, këta më të fortë mundon më vëmë. Nuk mundesh të ku e ka thënë Allahu çat i del. Ai është tokë mrena në sidim. Sot është tonë ka mosi mot me lëviz, mas 10 vjet, 100 vjet, 200 vjet me lëviz. Ma s'ki drejti më shku me amar me Zot. Ose me bëhet skenare të ndryshme të luftrave, për me i thith të mirat që ja ka dhënë Zoti Dhul Xhelal. Edhe kësot për ndodhë. Po vëndohen pushtetet kukla që u pajtohen në politikat e të fortive. Ato pushtetet që s'pajtohen i rëzojnë. Edhe kjo është në mëllon më, si thuhet sekret publik, këtë dynjoja më e kanë kuptu këtë gjë. Edhe pse i bëhet ky zullum i madh muslimanve, edhe pengohet që ata të kthehen në fe, përsëri na si musliman s'kemi drejt më qenë mua këthim me zullum atë. Nëse ata e manifestojnë atë që kanë mrena në zemrat dhe mendit të tyre, na du të me manifestu atë që kanë mrena në zemrat dhe mendit tonë. Që shumë në mësot në vëfeja? Se ajtë bënë zullum, të iski drejt me bo ati zullum. Pse, nëse aj e ka këtë besim, të zgudzon me pas se Kurani dhe Sunitit mëson që ti me qenë i drejt dhe i të gjithë njerëzve, po edhe atyre që janë jo besimtarë. Dhe se, do më thonë, drejtësia është ajo që i shpëton njerëzit, dhe padrejtësia është ajo që i shkatron njerëzit. Thotë Kadhi Iyadi, rahimullahu ta'ala, e të regoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se fundi i zullumit është errësira në ditën e kiametit, thotë pse, se zullumet që i bën njeriu e pengojnë atë me gjithë rrugën e cila e shpëton nga vështirësitë e ahiretit, të cilën rrugë u ndriçon besimtarve imani dhe veprat e mira të tyre. Andaj
Në këtë koment ja kanë dhënë edhe ajeti kuranor ku Allahu dhujra thot kul men yunjikum min dhulumatil barri wal bahr, kush do t'ju shpëton juve për errësirës së tokës edhe detit. Domthon është janë momente të vështira ku zullumi nuk ndihmon, vetëm se imani dhe punët e mira të ndihmojnë. Gjithashtu besimtarët u ndriçon imani i tyre dhe ata do të lutën dhe do thënë Rabbena atmim lena nurana, o Zot na e plotëso këtë dritë, kurse zullumqarët që i bëjnë zullum Zotit me shirk e vetes me gjunahe e tjerëve duke dhirë gjakun apo grabit pasurinë e tyre, ata do të mesen në errësirë, nuk kanë mundësi me bo asnjë hap për shpëtu nga pozita e keqe e errësirës së ahiretit ku do gjenden ata. Andaj Allahu subhanahu wa taala wa tarik varetën këtyre njerëzve dhe thotë ja ju ledhina amenu la të akulu amualakum bejnakum bil batili illa entekune të gjaraten antarazin minkum wa la të këtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima wa men jef'al dhalike udvanan wa dhulma fasofa nuslihi nara wa kana dhalike ala Allahi jasira. O ju besimtar, mos hani pasurin e juaj mes vete me të kotë, përveç tregtisë që e bëni me pajtim mes vete, dhe mos e mvritni njëri tjetrin, se Allahu juaj ju ka mëshiruar, ju ka dhënë jetë. E ai që e bën këtë vepër me armiqësi dhe me zullum, atë kena me e djegë në xhehenem, e kjo për Allahun është e lehtë. Andaj, se si njëri që i kalon këto ndalesat të Allahut dhul-xhelal, edhe u amer pasurin me grabitje ose me hil ose mashtrim, apo Zoti më së boft e merr guximin me vra, pa dyshim se këtë në di Allahu ka me shtin xhehenem dhe ka me shiu të nxehtin e ashpër të xhehenemit, e kjo për Allahu nuk është as pak e rënd. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se prej lutjeve që bëhen kabull që pranohen është lutja e njeriu të cilit i ka bërë dikush zullum. Andaj, thot wada'atul madhlum, dhe lutja e atij që është bërë zullum është e pranuar. Ose thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin tjetër, rujuni për lutjes së atij që është bërë zullum, se mes tij dhe Allahut nuk ka perde. Pra, tregon Imam Muslimi sa ibn Tini një rast që tregon fundin e zullumit. Një grua e cila quaj Erwa bintu Uwais pretendoi, do të thonë se Said ibn Zejdi ja ka grabit tokën dhe u ankua te Merwan ibn Hakemi, i cili ishte pushtetar në atë kohë. Thot edhe i sjell tash Merwan ibn Hakemi këtë Erwa bintu Uwaisin edhe këtë Said ibn Zejdin. Thot në këtë gjykim Said ibn Zejdi, kur s'mund të bëj një vepim të tillë, të grabis këtë tokë, pasi kam dëgjuar hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë secili njeri që e merr një pjesë, një pllom toke pa të drejtë, Allahu dhul xhelal do ta i rrethekon do trupin e tij ose do ta shtin domthon në thellësirat e tokës këtë njeri deri ditën e kiametit. Do duke pas pasur këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, unë nuk do ta kisha bën një veprim që t'ia gabis tokën kësaj grua. Thot Merwan ibn Hakemi, masi ti po tregon këtë hadith dhe po betohesh se ke dëgjuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk përpis për argument, mirë po po tham, Allahumme, o Zot, nëse kjo gruje ka qenë, ka rend, ka gënyu, atëre që ka verbënoje, dhe le të vdes, ose le të mbytet në vendin e vetë. Thojnë djetarët, nuk ka loj shumë kohë, dhe isa kjo gruje u verbënu, e pas të duke esin këtë tokën e saj, i rëshet kama, rëzohet më një gropë, edhe mbytet në te. Për kjo është një shembull konkret i zullumit
rezultati I fundi I zullumit. Se kjo gruje pretendoj e akuzoj padrejtësisht se I bën zedin se ja ka grabit tokën. Edhe ky u argumentu se unë kam dëgju pejgamberin duke thonë këtë hadith, nuk mund të apoj këtë vepër. Edhe pastaj kur e bëri këtë dua Merwan Hakemi, e goditi lutja e domodhon e këti për drejtsin edhe u denu ajo që kishte pretendu rrenshëm dhe padrejtësisht një hak prej hakeve që nuk ishte hak I saj. Normalisht se këtu janë disa premtime dhe porosive, vazhdojmë inshallah taala me mësimet dhe porosit tjera në ndesën e arshëm, duke lutë Allahu xhelal na bën të drejtë dhe të na ruan nga zullumi dhe mos na bën neve zullumçar. Lutim Allahun na e bëjë të dobishme dhe vepra të mira, na jep sinqeritet në fjalë dhe vepra dhe ashtu si Allahu na ka bashkuar në këtë xhami, Allahu na bashkoft edhe në xhenet inshallah taala. Wallahu taala alam. وصلى الله على محمد واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين